Nderuar gazetar, siç e pat që ishit aty, Tauland Balla u kap në të paktën 11 gënjeshtra. Pra nuk mjafton që ka bërë kallëzim të rrem, po vijoi në kallëzimin e tij të rrem. Pati një moment ku nga që nuk ishte fakte, thotë i ka mësuar nga burimet mediatike, pra ku e bazon në media. Dhe kjo ishte për gjuna që të shohësh se si deputeti përkeqësohet aq keq sa që në mungesë fakteve thotë i ka mësuar nga Medio Varikarlon. 11 gënjeshtrat e Taulandit e para. Tha prona ka qenë e shpronsuar. Është gënjeshtra komplet e Tauland Ballës, prona ka qenë e shpronsuar. Urdhëku keni dokumentin fletoren zyrtare që nuk ka qenë e shpronsuar dhe është gjuna që një deputet të gënjej. Së dyti, tha gënjeshtrën e dytë, procesi kryer në 6 muaj. Siç u kap në gënjeshtër në mënyrë të vazhdueshme aty dhe që vetë kishte marrë dokumentat, procesi kthimit pronës kishte zgjatur 12 vjet, nga 95-a deri në 2007. Ndërsa procesi i privatizimit ka zgjatur 4 vjet, nga 2005-a deri në 2009. Të gjitha këto, ky thotë janë bërë për 6 muaj. Imagjinoje çfarë mashtruesi ordiner. Së treti, gënjeu tha prona ka qenë planin e përhapjes në 2007. Urdhëku keni këtu dokumentin, planin përhapjes i firmosur nga Alfred Mojsiu, nuk ka qenë as 2004. Pra kur gënjen për fakte publike kaq të rënda, do të thotë që është shumë keq, por duket që prokurorët e mbrojnë. Së katërti, gënjeu tha maltezi ka pasur 144 metra katror. U pyet, i tha ke përdorur ndonjëherë makinë llogaritse, sepse i ke dorëzuar vetë që ka pasur 26.600 metra begeja. Bëj pjestimin, nuk të del kaq, po të del 3-4 fishi më tepër. Së pesti, gënjeu kur tha maltezi ka marrë 5% nga pronarët. Ju ofrua mundësia të paraqisë dokumentin. Nuk ishte asnjë dokument, thjesht gënjeu tha e ka marrë nga burime mediatike. Së gjashti, gënjeu tha maltezi ka marrë 60% të objekteve. Gënjeu ju ofrua përsëri mundësia të thoshte ku e bazon këtë që ka marrë 60%. Nuk ishte asgjë, e kam me dëgjuar. Së shtati, gënjeu dhe tha maltezi ka bërë për një viti presion Ministrisë së Mbrojtjes. Ju ofrua, i tha po mirë, cilit ka thënë? Më thuaj një, jo nga media e kam prap. Pra është një person që të vjen gjuna. Por kemi parasysh, kur ky thot procesi ka mbaruar për 6 muaj, si që ka presioni 1 vjet. Domethënë bie ndesh me e teta që ishte gjë shumë e bukur, e tha vet, tha i kam lënë 10 detyra spakut për të bërë. Dhe me sa duket, prokurorët e nënshtruar politikisht i kanë zbatuar me rregull porositë e Tauland Ballës. Së nënti, u pyet për deklaratën e tij që ka dhënë publike, nuk na tret dheu pa futur Saliu në burg. Nuk i dha përgjigje, vuri duart në kokë, mbylli, nuk i dha përgjigje. Së dhjeti, gënjeu tha nuk kam depozituar shkresa kur kam bërë deklaratën. U kap aty në gjyq që kishte dhënë disa shkresa të cilat as nuk i kishte lexuar dhe kishte angazhuar studio të tjera ligjore duke shkelur ligjin, donse është betuar për respektimin e ligjeve, duke i dhënë dhënat personale studio të tjera ligjore të kolegëve të tij. Së 11-ti tha sërish sot ndërtimet janë bërë me lejet Berishës. Ju ofrua mundësia që të shikonte ndrimet e destinacionit 2004, 2006, 2008 të Edi Ramës, bile dhe leja e ndërtimit e dhënë nga Edi Rama e 2007-s. Por për këto bëri sikur nuk ekzistojnë, tha nuk kam qenë në dieni. Kështu që në 11 gënjeshtra, pra një kallëzim i Tauland Ballës, 11 gënjeshtra. A mund të jeti besueshëm kur një kallëzim ka 11 gënjeshtra, nuk ka 1-2? Ja u le vetë juve ta gjykoni. Ju faleminderit. Zoti Maltezi, ju renditët 11 pretendimit tuaj që thonë se janë gënjeshtra të dhënë nga Tauland Ballë. Duke qenë sa i bëri një dëshmi në detyr. Ju si i kanë nderuar ato depozitoni kallëzim penal ndaj zotit Balla në prokurori që prokuroria të hetojë të këto pretendimet tuaja? Shumë faleminderit, e kam bërë 2 herë deri tani, 2 herë prokuroria e ka mbyllur çështjen për fat keq, por përsëri do t'i përsëris. Do kemi seancën tjetër ku neve do të bëjmë prapësimet të 2 palëve ndaj deklaratave të Tauland Ballës, cilat pjesë nuk qëndrojnë. Kemi parasysh që disa nga ato bënin mu, që ishin gënjeshtra. Kto që tham unë nuk janë pretendime thjesht të mia, këto janë fakte. Pra, që nuk ka qenë në planin e përhapjes të thot dekreti presidentit, nuk ka pse të merret dëshmitari kur ke me shkrim në vull të presidentit, që nuk ka qenë e shpronsuar këtë thot fletoria zyrtare, dhe fletoria zyrtare s'pyet për opinionet e mia apo dikujt tjetër.